Aksident i rënë në Tiranë. Gruaja humb kontrollin e makinës për shkak të problemeve shëndetësore. Një aksident i rënd ka ndodhur para pak minutave në Tiran, ku një 60 vjeçare ka humbur jetën si pasoj e përplasjes. Tiran, informacion para prak. Më datë 4/8/2022 në Laknas, shtetasja SG, rreth 60 vjeç, dyshohet se ka humbur kontrollin mbi drejtimin automjetit për shkak të problemeve shëndetësore. Pas mbërritjes së shërbimeve të policisë në vend ngjarje, kjo shtetase është gjetur pa shenja jete. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.